Florenti ka lyp një mendim për juve se çka më mble për ditëlindje, edhe unë veç kom desh me testu me kqyra po shkon në Gjermani me marrë shtu sene, edhe veç ka shku. Menoj këtë që nuk sakrifikohen one për tonë, normal që shkoj, po kësaj here kum gjetë një zgjedhje shumë atë mirë. Produktet i kum porosit në Gjermani. Prej Gjermanisë deri në Kosovë transportin e ka bo posta fastway.ks. Krejt qëtu mi ka pru posta. Krejt qëto i ka pru posta. Për punë pagesës nuk po më varke prej madhësisë produktit ose prej peshës produktit, që kjo është shumë e rëndësishme. E pse për burri jam si leshe për ditën e ditëlindjes edhe me mi bo surprizë. Po gjithmonë prishen surprizë. Ato në të menu që posta i vonon 2 javë ditë, 3 javë ditë, po përmes postës fastway.ks porosia 48 deri në 72 orë maksimumi në Wow, Prishtinë e ki. wow, wow, jo, bre. Prishtinë, Ferizaj, Prizren, Po, as në kudo Kosovë koftë. që ka shpejt ti bim bre qysh është Ko e mundur? shanca, se i ka linja Wow, çdo ditë, çdo wow, 24 wow, orë ka linja prej Gjermanisë në Kosovë. Ja burri jam. Dhuratat ma të mirat i kom pas që ditë veta. Gro, këshër në qitë video mirë, mos gaboni mi lëshu burrat e ju dy komsh, ja nuk më i me të porosit në shenjë, ja nuk më i me të porosit Po, më zgjeni arsye se që ku është zgjidhja në tash. Sephora, nena knena, kallzanja u burra videon, kallzanja u fastway.ks edhe thonja kuletën.